Uite. Așa m-am. Familiarte familia Veliçi, nemër të baba pastris, nemër të nana Hasimes, Vlotar Mindi, Gjyqës Zenipes, Aja Manushi dhe në vetë të cilë kanonu Enka si nga Amerika, nemër të Havadijes, nemër po ashtu të Taj Sulejmanit, Enverit, të Tezeve, Fatimes, Nafijes dhe Servetes, Vyra Kirstar dhe Arkimë të disponim, sa më të mirë me rastin e martesis e përimit me Blertianen. Edhe jene me të grupit muzikor të Ardanet, nemër të Prostudio, përshëndesim të gjithë dhe juftojmë të gjithë në këngën e bukur, mirë dita i Zotit shpinë dhe këngën e bukur fillore. Urime dhe paqe që të vëmëzime familje Veliçi. Hajde gëzuar! E gjithë mund në këzime i shala. Mirë dita, Basria ga. E mirë dita, e Basria ka. E gjithë bolë në këzime i shala. Yeah.
s'kam le nevoj për e kasa për gjie. Familia Felici, haide Basro, Juar! Haide Shkotit Bashku! Nisa shqyre tjene kam një, haide Bashk, Bashk! Sa shqyre, e shumë shqyre, e shqyre vëndem, baba i vete. Sa shqyre, shumë shqyre. Haide Gzuar! Ramadan Veliçi, Basum Drex, Zuar. Să
sa shqyrtyr e shumë shqyrtyr. O po marrë doni një vete. O sa shqyrtyr, shumë shqyrtyr. Ai dese, ala, bia, shuar. E me t'vize ka bleke, sa shqytyr, e shumë shqytyr. Një një shaj, kale me jene, o sa shqytyr, shumë shqytyr. Bravo! Ajde, ajde! Uron mi se ardhe gjithë mësafive. U ashtë përpleshe me bëzimin tuaja familjare. Kuset janë fyrë të dashë vërimit. Kyrojnë martesën e të stjanë e zemës. Vërët janë me disa këndje fukra vëllorëve të përë. Baba Pastrin, Nana Simen. Po shumë e qyqën dhe lepja. Ajde shkëm e këndje fukra vëllorë. Ajde kësuar. Hape, baba, hape.
Inshallah, breqet Dhe të gjithë mua në leqimi, inshallah Ajde, quar Yeah.
shala. Lej, lej.
E për marë të zhjani, e vëllë mojnë nashin ja. Për marë të zhjani, e vëllë mojnë nashin ja.
dinimin, dile shta dinimin e moj, mos ta bal me hinin, ah, aman, aman, gjahën e daman, aman, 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 aman. Hajde do të shumë pjenje, hajde do një. Ju falenderoj edhe një herë për smarrjen e darkës.
spre dial de tine. Si që shëndit i prai i fari shkon për rektari Hoxha dhe dajën dhe gjithë me ran. Shkon shi mirë dhe vin shi mirë dhe bjerimit mos në banoni me në prurusen sepse ka prit po. Ajde urime dhe gzime, shkon me keme në bukur Ulla Maro, bajra pjarë, ajde gzuar. Esha, ajde ajde shala. Ajde gzuar. Oh,
trujt pe synit keq. Hajde lule mashallah, me kom të marr me bismillah. Po kuroj motri e peleq, zoti trujt pe synit keq.
e lumia e barda, e moshtojde për para, e lumia e barda. E mashallah, mashallah. E karajti dhe shatore, e në usja ju në lopore, karajti dhe shatore. E sa hadja e di shalat, manshalat, manshalat. E mojnu se, mojnu se, mira jone. Mojnu se, mojnu se, mira jone. Respekte, njeta. E mirë se vjene, mirë se vjene. Mirë se vjene saraj tone. E në sarajt, e në sarajt e basenia ka. E në sarajt, e në sarajt Shriyoga. E not me boina, not me boina te pleri maga. E not me boina, not me boina ki pleri maga. Yeah.
mashallah, mashallah. Edhe nga fa, mashallah. Hajde t'i këzuar. Nusja jonë në ote, o para i file në kote. Nusja jonë në ote, para i file me kote. Karakterin e vazhdojmë me një shote të bukur. Dhe presi për seansat pra, vazhdojmë me një shote të bukur. Ajde, gëzuar! Bebe ne yele kime are Çuban çuban
dëgjuarë. E, sa hadja e inshallah. E po në lose e ka me një pjale, po në lo, e po në lo, e po në lose ka me një pjale, po në lo, po në lo. E sa hadja e inshallah. Nalo, i ashtu që pove, një selame, po me nalo, po nalo. Ajme dhe jetë të gjatë rumë tërë pashëtore, fati rumë tërë janë të përsiëm në shumë të jetës. Ajde mëzuar. Sa ku kore në ajde bashkë, gjithë. Ajde bashkë. Hajde bashk, gjithë! E bukurë për bukurie, e marrë shala, e marrë shala. E bukurë për bukurie, marrë shala, e marrë shala. Urime, dhe vetëm urime, hajde shuar! Hajde meri Felici, hajde urime, hajde shuar! E pas ka kujeno si kutije, e marë shala, e marë shala. I edhe dhame to si i një gjie, marë shala, e marë shala. Sua Antor, Unime, faci që tjetë një uaj, hajde këzuar. E pas ka syni në rushtë zije, e marë shala, e marë shala. I edhe vetëve në gajdan lije, marë shala, marë shala. Bravo, Basel, bravo! Hajde, hajde! E juge zote plerimi në shpije, e varë shama, e marë shama. Një u plak që në të dy bashke, Marshala, e marshala. E si zaman ku i barë dhe, e nusiana ka dale. Je bukur si drite, por si lune shtrite. Marshala, marshala. Yeah.
o nu să ne viene de Thank you.
Vodafonin, Vodafonin, lumia ti, o lumia ti. O kytlerinin matimirin djale, lumia ti, lumia ti. O kytlerinin matimirin djale, lumia ti, lumia ti. Adi edhe Tbilisi. Vazhdojmë edhe me një shote dhe muzika vazhdojmë sonte në ora 7:30. Në restoranin e bukur Princess. Hajde, hajde edhe shote, frateru. Bravo. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لutemi Allahut që të na mbrojë nga shejtani i madhu në emrin e Allahut bamirësit të përgjithshëm mëshirues kam nderin dhe kënaqësinë veçantë që t'jam këtu në mesin e tuaj, që këtë ditë të lutim Zotin gjithë bashkë që të jetë një ditë e bekuar për çiftin, për familjet, për miqësinë dhe për gjithë dashamirësit e familjeve tuaja. Fillimisht jena dëshmitar gjithë këtu që ju dy do ta pranoni njëri tjetrin për burrë dhe për gru. E lutim Allahun, dëshmitari i parë është ai. Lutim Zotin që të kena dëshmitar me lekët e tij dhe dëshmitarët e nderuar këtu që janë, që do të dëshmojnë që ju dy do ta bëni deklaratën e martesës. Është traditë, është mirë që të thohen disa fjalë, madje fjalim i shkurt kur lidhet akti i martesës, ne e dinë se ky është një akt shumë i rëndësishëm për ata që lidhin punor, për familjet e tyre, është një akt i gëzimit, por është edhe një akt i kujtesës i asaj që po ndodh. Ceremonia e aktit martesë dhe martesa është një moment serioz, është një moment kur një besë fort po lidhet, kur një amanet i madh po merret përsipër. Mirë po kjo do të thotë se çifti nuk duhet të jetë i gëzuar krahas përgjegjësive që i presin.
duhet ndihen të lumtur dhe të gëzuar që e kanë pritë këtë ditë e që gjithmonë duhet të jenë falënderues ndaj Allahut xhaleshanuhu. Martesa është vullnet i të dy palëve, i blerimit dhe i bashortës së tij. Dhe martesa fillon me besim, ky është fillimi i saj. Vazhdon pastaj me gëzim, që duhet të gëzohen të dy dhe dashuria është ajo që kurorëzon një martesë. Ju sot po i plotësoni këto trije dhe nga ana ime nuk ka asnjë pengesë, nuk kam gjetur që ju dy të mos e lidhni këtë akt martesë. Prandaj po filloj me një herë pa humbur kohë. Në Këshillin e Bashkisë Islame të Urqinit dhe në Xhamin e Millës, sot me datën 18/7/2021, si pas dispozitave të shëriatit islam dhe në prezencën time si imam i këti gjemati, po bëhet kurorëzimin mes dy të rinjve musliman, Blerim Veliç i Biri i Basris nga Milla, i lindur me 22/2/1995, dhe Blertiana Gjemqiq e Bia Siratinit nga Arbneshi, e lindur me 8/6/1994. Të cilët me këtë rast, në pajtim me dispozitat e shëriatit islam, po e japin deklaratën vijuse. Fillimisht, filloj me ty Berim, do t'i përsërisht e shfjallë mas mejet, ashtu si kur se i tham edhe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Unë Blerim Veliç. Po e kurorëzoj. Blertiana Gjemqiq. Dhe nga ky qas. Në frymën e dispozitave. Të shëriatit islam. E pranoj. Për bashkëshorten time ligjore. Këtë deklarat. Dhe pranimin tim. E deklaroj. Me vedije të plot. Dhe si pas vullnetit. Dhe zjedhjes sime të lirë. Dëshmitarët e keni ndëgju? Po. Shumë bukur. Atëherë vazhdojmë me Blertianën. Bismillahirrahmanirrahim. Unë Blertiana Gjemqiq. Po e pranoj. Blerim Veliçin. Dhe nga ky qas. Në frymën e dispozitave. Të shëriatit islam. E pranoj. Për bashkëshortimin ligjor. Këtë deklarat. Dhe pranimin tim. E deklaroj. Me vedije të plot. Dhe si pas vullnetit. Dhe zjedhjes sime të lirë. Dëshmitarët e keni dëgju? Po. Lumt, shumë bukur. Atëherë nuk na mbetet gjatë tjetër, veçse të bëjmë edhe duan e kurorëzimit gjithë bashkut. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi i qoftë Allahut, i cili e ka lejuar martesën dhe e ka ndaluar jetën intime pa punuar. Mëshira dhe shpëtimi qofshin mbi profetin ton Muhammedin, i cili ka thënë: "Martesa është traditë imja, andaj ai që nuk vepron sipas traditës sime, ai nuk është me mua." O Zot, lutemi ty, bërë këtë kurorë të martesës të bekuar, të sigurt, dhe krijon mes këtyre dyve begati e harmoni, dashuri e vendosshmëri, dhe largoj prej këtyre dyve mos pajtimin, ngatresat, armiqsinë, urrejtjen dhe largimin. O Zot, bashkoj këta dy të ri, sikur që ke bashku Ademin me Havan dhe Muhammedin me Hatice Kubran dhe Alin me Fatime Zahra. O Zot i madh, lutem mbi ty që këtë martesë ta bësh të bereqetshme dhe të jetë e pranuar tek ti. Jep ju këtyre dyve harmoni, dashuri, respekt dhe furnizim të begatshëm, dhe bëre që të kenë një jetë të pastër, morale, ashtu si ti, o Zot, e ke paraparë për njerëzit besimtar. O Zot, lutemi ty që këta dy të rinë ti kesh bashku me hajër dhe ti rush nga çdo e keqe që duket dhe nuk duket, nga keqja e njerëzve, e shejtanit dhe xhinëve. O Zot, fuqiplot, na ruaj nga njerëzit shpirtëki, ziliqarët dhe prej atyre që bëjnë magji. O Zot, jepi çiftit të ri jetë të gjatë, fëmijë të shëndosh dhe të zgjuar, dhe bëre që të kenë fëmijë të ndëgjushëm ndaj urdhrave tuja dhe ndaj prindërve të tyre. O Zot, na fal neve, na i fal prindrit tanë dhe gjithë besimtarët në ditën kur do të bëhet llogaria.
O Zot, falenderojmë shumë për shëndetin që na adhurove, që është kusht themelor i gjitha sukseseve që ne dëshirojmë t'i arrijmë. O Zot i madh, u lavdroft emni jutë gjithmonë nga kjo shtëpi, nga kjo familje, nga zemrat tona dhe të besimtarve, mendja dhe gjuha jonë sa t'jemi gjallë. Na jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe me veprat tona të mira na ruaj nga dënimi i xhenemit. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. E lusim Zotin që t'i japin bereqet, që t'a bëj lidhjen tuaj të bekueshme. Allahu i gjithësisë inshallah e bekon bashkimin tuaj. Dash Zoti që ju trashëgoheni, sinqeriteti, mirëkuptimi mbi zotroft në shpirtat tuaj fisnik, mbi gjitha ju paçi, dashuri, harmoni dhe jetë bereqeshme, ashtu inshallah ka shkruar Zoti për ju. Urime. Tash kena edhe në shkrimet. Fillimisht bashkëshortet deri më tepër.